Mirë, jemi kthyer bashkë në studion tonë të pasdites. Në këtë pjesë të tretë do të flasim e do ta mbajmë vëmendjen tek një ndër qytetet më historik të vendit tonë, tek Kruja e cila pasqyron edhe përfaqëson vlera, traditën edhe kulturën. Dhe akoma edhe më shumë gëzohemi kur dhe të rinjt kanë tendencën ta duan traditën edhe ti marrin vlerat edhe emocionet më të bukura që vijnë nga muzika, nga arti, por edhe nga vallet. Tek vallet do ta mbajmë vëmendjen sot dhe un kam kënaqësinë që do të kemi një performancë vetëm pak momente më vonë në studion tonë të fëmijëve të ansamblit Albanopolis të Fushkrujës në koreografinë e Elda Mamoçit, por për të folur më shumë rreth pikërisht tematikës së përçimit të këtyre vlerave tek brezat e rinj, do të kem të ftuar në studio zotin Ylli Kalaja, drejtori I ansamblit, një herazi kompozitor dhe kritik arti, dhe zonjën Rakipe Karaj, soprano. Ju pres në studio. Përshëndetje. Mirë se vini. Është faleminderit. Si nga ish nxënëse e ftuar në studio. Shumë faleminderit. Duhet ju Zysha më rrin në një moment këtu dhe un kam tendencën ta thras Zysha dhe zotin Kalaja ti them profesor sepse un në fakt jam rritur në ndrejtimin tuaj tek grupi artistik në Fushkruj dhe jam un sot më shumë ende emocionuar se sa ju që ju kam të ftuar këtu. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe të urojmë sukses. Shumë faleminderit. Ju ftoj të uleni. Profesor, mund të ulesh aty, ndërsa ne do të bëhemi gati për të pritur edhe grupin e fëmijëve nga ansambli Albanopolis. Ne do t'ju ftojmë të ndjekim bashkë një insert, pikërisht që ka në fokus edhe në vëmendje traditat, edhe vlerat, muzikën, artin dhe në veçanti vallet që vijnë nga Kruja dhe përçimin e tyre tek brezi I të rinjve, tek të rinjt që e duan traditën. Kjo është më e rëndësishmja. E ndjekim bashkë dhe kthehemi në studio. Kruja historike, kruja e kulturës dhe traditës, ajo që na bën krenare që më tepër e duam, kur pijët e saj përçojnë kulturën e saj në breza. Vallet krutane, ndër më të bukurat e Shqipërisë, trashëgohen brez pas brezi. Karakteristikat e tyre janë lirizmi dhe plastika trupore, të cilat I bëjnë të dallueshme nga vallet popullore të veriut dhe jugut. Një ndër vallet më karakteristike është dyshja krutane. Koreografi Ylli Kalaja është ai I cili e ka themeluar grupin e valltarëve të Krujës, me pasionin që kjo traditë të vazhdoj. Para viteve 90 ishte qendra kulturore e fëmijëve Fushkruj. Me shkrirjen e saj u themelua ansambli, një shoqati jo fitimprurse, një traditë që vazhdon. Pra, në Krujën e Bukur mund të pritosh këngët e vallet popullore, kostumet shumë gjyrshe të mëshiruara, tek grupet folklorike, mirëpritjen dhe bujarinë.
ne në fakt po duart rrokasim. Shumë faleminderit të gjitha vajzave. Ishte shumë kënaqësi edhe na sollet një energji edhe një emocion shumë të bukur. Vallet e traditës, vallet krutane që vijnë nga brezi i të rinjve. Tani fillimisht disha e nisim bashkë, më thuaj sa e vështirë ose jo është bësh një punë dhe një përpjekje të jashtëzakonshme për të përcuar këto vlera të traditës të brezit të ri. Kjo pyetje është e vërtet, sepse të punosh me fëmijët është edhe shumë bukur, por edhe e vështirë, me thonë të drejtën. Me gjitha të, kënaqësia është e jona, sidomos kur e shikon këtë brez, i cili përparon, ecën, dhe i gjithë qëllimi ynë është që ky brez të bëhet dhe më i mirë se sa neve. Të trashëgoj traditën, kulturën, thesarin, kostumet popullore, edhe të trashëgohet brez pas brezi. Zoti Kalaja, ju si e kujtoni fillimisht procesin e fillimit të punës me të rinjtë edhe sa emocione edhe lodhje njëkohësisht ju ka dhënë dhe gjithë këto vite? Një herë në radhë të parë, shumë faleminderit për ftesën. Kënaqësia e gjitha ime. Dhe unë të uroj suksesin në emisionet e ardhshme. E dyta që puna me talentet e reja është një punë super e vështirë. Dhe aq më tepër kur punohet në mënyrë shumë profesionale. Dua të them që qyteti fushkyës nga vim neve mund të quhet edhe qyteti i këngëtarëve dhe i balltarëve. Ka dalë një plejadë e mrekullueshme këngëtarësh që sot depotojnë nëpër skenat botërore. Dhe puna ka qenë shumë e madhe, por ka pas një fat qyteti fushkyës që ka pasur edhe zonjën Rakipe. Këngëtare që ka punuar me vokalin e fëmijëve, por ka pasur dhe yllin kompozitor krijues që këngët kanë pas mundësi fëmijët të prekin edhe festivale të ndryshme, siç është festivali i Shkodrës që është ëndër për fëmijët për ta prekur. Edhe pastaj fillojnë festivali i Tiranës, i Durrësit, i Shkupit, i Prishtinës, i Gjakovës. Edhe plot e plot festivale që ne i qem për t'i përballuar, për t'i përballur fëmijët tanë me elementin tjetër. Pra, të shohin diferencën ose superioritetin që kanë fëmijët e qytetit të fushkryes. Por deri tani kemi dalë triumfator. Si e kujton ti gjithë punën që ke bërë në këto vite dhe që vazhdon ta bësh absolutisht? Me thonë të drejtën, me gjithë vështërsitë që hasim rrugës, por kur ke pasionin, kur ke shpirtin që të bësh diçka të bukur dhe duke parë sepse Fushkruja një qytet shumë i vogël me talente shumë të mëdha, detyrimisht është dhe kënaqësia jonë sepse këto breza kanë ecur dhe kanë ecur shumë mirë. Kështu që unë mund të them, fillesat e këtij ansambli kanë qenë 2005 deri tani, pa u ndërprer asnjë sekond, asnjë moment, edhe pse ka pasur vështirësi gjatë rrugës. Mirë, do të na bashkohen në panelin tonë të diskutimit, kështu do ta them dy të ftuara shumë të veçanta. Gresilda Rushi, 13 vjeç, Gresilda, përshëndetje, dhe një zonjësh e vogël, Maria Kalaja, e cila do të ulet aty. Maria, do të ulesh aty apo do të vish pak këtu afër meje? Do të bashkohesh pak me mua se ti je veshur edhe me kostum tradicional sot, dhe e bërë kaq e bukur dhe një e vogël që përfaqëson traditën, edhe vlerat, edhe pikërisht ky është mesazhi që ne duam të sjellim sot tek secili prej jush. Gresilda, ne do donim shumë në fakt që të gjitha vajzat që performuan në studio të mund të kishim në këndin ton të bisedës, por kushtëzohemi pak, kështu që do ta ndajmë bashkë këtë përvojë. Më thuaj si ka nisur për ty, prej sa vitesh je bërë pjesë ansamblit, edhe si e kujton gjithë përvojën edhe gjithë emocionet që merr tani? Jam pjesë e ansamblit prej 9 vitesh, dhe me thënë sot që jam 13 vjeqe, e kam vazhduar që në moshën 4 vjeqare. E përjetojmë shumë bukur dhe është një kënaqësi e madhe kur merr pjesë në festivale si brenda dhe jashtë vendit, duke përfaqësuar traditat e vendit tonë. E filluar në çfarë moshe? Në moshën 4 vjeqare. Në moshën 4 vjeqare, ka që vogël dhe je bërë pjesë? Po. Ke një dëshirë dhe një pasion në veçanti për vallet tradicionale? Po, shumë. Është një kënaqësi e madhe të përfaqësosh vendin tënd me vallet tradicionale që sot jo shumë njerëz i japin. Edhe ose mbase i duan sepse janë edhe të përfshirë pak nga rryma e momentit edhe nga fryma e re që vjen edhe me kalimin e kohës. Mirë, këto kostume kaq të bukura që marrin edhe më shumë vlerë kur i shohim kështu. Të kujtohet kur e ke veshur për herë të parë për shembull kur ke qenë vogël kështu si Maria mbase? Po, si Maria, po, kaq e vogël, kaq koncerti im i parë. Dhe kujtoj emocionet si sot.
Perfekt. Maria, ti të pëlqen kostumi që ke veshur? Po. Të pëlqen të kërcesh, por edhe të këndosh? Të këndoj. Të këndoj të pëlqen shumë. Maria, po mirë, do të na këndosh diçka për shembull, një gjë që ti të pëlqen shumë, një këngë që e ke të preferuar në tënde? Ti tregojmë pak publikut se sa vajza talentuar kemi sot në studio? Çfarë do këndosh? Më këndo një pjesë të këngës tënde të preferuar. Këdo, Maria? Këdo ti të këndosh? Kaçurel. Po, pajtë të bubi kaçurel. Bubi kaçurel, do të na ndihmoj pak edhe zëra kipe. Kam dy shoqe, kam dy. Maria, çka do ta këndoj? Tre. Maria ka pak emocione, ja do t'i japim pak kohë sa të mësohet edhe të ambientohet pak në studion edhe në gjithë këtë shkëlqimin e dritave. Më thoni pak për emocionet mbase, por edhe për kujtimet më të veçanta nga shfaqjet që keni dhënë edhe keni ngjitur në sken pikrisht me të rinjt, me breza të rinj. Shfaqjet janë të shumta. Ti nisi numëroj nuk kanë fund sepse ne akoma vazhdojmë dhe akoma. Por do të përmend këtu emocionet të fuqishme të jep festivali fëmijëve në Shkodër. Se ne merremi posaçërisht me moshat sa Maria e deri 12-13 vjeç maksimumi. Pavarësisht tash 9 vjeçarja hyn, domethënë ke cikli i dytë, por që kuptohet që janë mosha më madhore. Festivalet që bëjmë në Kosovë, edhe atje fëmijët tanë përballen me sfidat me këngëtarët e vegjël kosovar, sepse ka dhe emra, kuptohet. Shkupi gjithashtu më ka lënë mbresa të mira. Dhe kuptohet që në qytetin tonë koncertet i kemi të panumërta. Të panumërta. Profesor, duket se nisë kështu, nga këto festivale dhe nga këto skena dhe publik në masat vogla dhe pastaj shëndrohet edhe kthehet në skena edhe në një energji të jashtëzakonshme, apo jo? Po, neve në qytetin Fushkryes kemi themeluar festivalin e interpretuesve të këngës popullore për fëmijë. Me qëllim që kënga popullore që pak po humbet, flas për këngën autoktone shqiptare, t'jau injektojmë fëmijëve të vegjël, ta këndojnë dhe të njihen fëmijët me këngën popullore, se kush është arti i bukur dhe me vlera. Dhe çdo vit ne organizojmë këtë festival. Dhe juria që vjen për të vlerësuar fëmijët me çimin e parë, me çimin e dytë, me çimin e tretë, janë personalitete të artit dhe të kulturës shqiptare. Që mund t'i përmend si Edit Mihali, si Indjerja Vnimula, Nina Mula, Tinga Kurti, e plot të tjerë, dhe përthonë artist që vinë dhe vlesojnë fëmit e qytetit përshkurës. Dhe nga ky ansambl, këngëtarësh, kanë dalë të gjithë këngëtarët që neve i kemi që në shkollë muzike, në lice, në Akademinë e Arteve, dhe në specializime në pështetet të ndryshme të botës. Dhe sot, deputojnë me te për sukses. Dhe kjo është një fitore për neve, në mështë që kemi nxjerë element nga një qytet i vogël. Nga një qytet i vogël, element që sot janë emra, edhe... Ndo shta Ana, unë do të apërmonde dhe këtë. Mos haro që ke qenë pjesë e këtyre festivaleve si prezentuese. Ashtë, dhe ke qenë në klasë... Po nga ty ka njësër, në thashë në fillim. Ashtë. Aty e ke marrë spun tonë edhe ti, që sot... Ashtu ka njësër, aty ka qenë në fakt emocione dhe përbalja e parë me publikun, nga jo skena edhe sala e shkistan kulturës në Fushkruj. Si e keni përjetuar edhe se si e keni parë dhenjën pikrisht e këbrezi ri këture vlerave të traditës? A është e vështirë që ti injektosh traditën në valle, në muzikë, në artë, ku do, në qëfar do lëj fusha? Me thënë të drejtën, sidomos tani në këtë periudhë, fëmijët janë më shumë të prirur në bastyre rrymave moderne, si që është hip-hopi, R&B, rock. Të rrim pak Marushkën aty, tekstoli. Por, duke qenë sepse po humbiste tradita, me thënë të drejtën, po humbistin këngët populore, nuk po dëgjoheshin dhe nuk e kishin fare qef. Këta fëmi, atëre ne vendosëm që të bëjmë diçka në këtë drejtim. Do me thënë të meremi pikërisht që këta fëmi të mësojnë dhe të bashketojnë me këngët e popullit.
duke marrë kuptohet këngët më të bukura që janë tradicionale, si këngët popullore nga Shkodra, nga gjithë zonat ose trevat e Shqipërisë. Kështu që ky ka qenë qëllimi ynë, ne ja kemi arritur më së miri kësaj pune, dhe ka të reguar që këto talente kanë ecur, jo vetëm pse kanë këndojnë këngën popullore, këndojnë këngën lirike, këndojnë këngën e muzikës letë. Kjo është një knajsi e punës që kemi kryer gjithë. Dhe dojtë të mrakipës më falë, që po fëmijët e fushkrujës në festivalin e Shkodrës, festivalin mbarkombëtar të këngës në Shkodrë, janë vlerësuar me çmimet e treta, me çmimet e dyta, me çmimet e parë, me duete më të mira. Pra, kanë performuar në mënyrë të shkëlqyer në qytetin e Shkodrës. E dim të gjithë që në qytetin e Shkodrës, në festivalin e Shkodrës, nata e parë dhe e dytë dhe e tretë këndohen live. Dhe të këndosh live është pak e vështirë për fëmijët, por fëmijët e fushkryes ja kanë arritur. Dhe duket se kur injektohet si duhet edhe kur futet në gjak muzika tradicionale, valle tradicionale, është vështirë pastaj të ikin nga dëshira dhe nga... Kuptohet. Fakti tregon që ne po bëjmë 16 vjet që punojmë në këtë drejtim me këtë ansambël. Kuptohet që brezat ikin, do me thënë, vazhdojnë në mënyrë graduale, shkollën e mesme, shkollën e lartë. Por fakti është që ne na vinë elementi ri vit për vit, do të thotë që kemi injektuar. Kemi injektuar. Për traditë, për Maria, kam një pyetje për ty. Me sytë e bukur edhe me këtë kostumin e bukur që ka ardhur sot në studio. Më thuaj, më the fillimisht që të pëlqen shumë të këndosh. Po? Këndon shumë shpesh gjatë ditës? Po? Po më thuaj. Riket, tiket, tak, tak, riket, tiket, tak. Këndoj, nëna? Do ta këndojmë diçka sot? Na dolën pak emocionet? Ha. Këndoj vetë. Bravo, Maria, e gjithë vëmendja është për ty. A ty, mund të rrish aty, edhe mund të këndosh. Hajde. Kam dy shoqe. Maria e vogël që ka kaq shumë emocione sot. Vetëm refrenin në Maria. Ne na mjafton vetëm plani që kemi me fytyrën e bukur të Marias. 3 4 Riketi keta. Maria, do t'a dalim, do t'a lëm Marushkën e vogël që t'i dalin emocionet. Maria, duket se është kaq e vogël edhe ka dëshirën për të kënduar, zysha? Shumë. Ka një vesh fëmijët që në vegjëli, kur ka një prirje dhe një dëshirë të veçantë. Do thuash si e kuptojmë. Faktikisht, provohet zëri, provohet ritmi, dhe po marë rastin e Marias, për herë të parë ka marë pjesë në festivalin e fëmijëve në Prishtinë. Hera e parë se kishte problema skenën as gjë, me atë mënyrën e vetë, me botën e vetë të fëmijë, performoi shkëlqyeshëm. Ka një vesh absolut dhe një ritëm absolut. Është e lindur. Që kur diçka shikohet edhe kur arti edhe talenti është mirë të investohet që në vegjëli apo jo? Pa tjetër, sa më i vogël, aq më i mirë e merë dhe aq më i mirë bësh. Le që besimin e kemi shumë plotë se ky brez do të bëhet dhe më i mirë. Gresilda, më thuaj pak, sa kohë kalon duke u trajnuar edhe duke bërë prova për valet, për pasionin tënd, për kërcimin? Kohë e provave tona varet në bazë të festivaleve, që kur kemi ndonjë festival tani afër, përgatitemi çdo ditë, maksimumin 2 orë, ndërsa kur kemi kohë të lirë, një herë në javë, dy herë në javë. Ka një orë, dy orë. Dhe shumë. Ka një valet, po, zisha dështu e diçka? E kanë zyshën shumë të mirë që punon shumë. E ka pasion, e ka me shpirt, Zysheldën. Më thuaj, ka një valle që e preferon ose të pëlqen më shumë ta performosh krahasuar me të tjerat? Po, ajo që kërcyem sot. Ajo që kërcyet sot. Po, dyshja krutane, dhe më thënë që vajson Shqipërinë e mesme, vendin tonë. Ajo me pëlqen më shumë, por ne merrem edhe me tropojën. Edhe vallet e tjera, po, tradicionale të zonave të tjera. Po. Nga jugu në veri. Nga jugu në veri. Nëse bëjmë një krahasim me zonash për shembull, duke e lënë më njanë Krujën, pa diskutim se duke i qenë edhe zona juaj është pak më veçantë. Vallja e Tropojës. Vallja e Tropojës. Po, ka shumë alegri si valle. Kur mësoni një valle të re, ju duhet shumë kohë? Për kushtimi më shumë, nëse e marrim me qejf dhe mësojmë dhe më shpejt. Si janë reagimet për shembull tek shoqëria jote, tek njerëzit e tu të afërt, kur shohin që jeni të angazhuar me shumë të mira, gënaqen, sidomos prindërit. Perfekt. Ne ju kemi edhe këngëtare dhe me qënëse jemi duke folur pikrisht për rëndësine përcimit të muzikës tradicionale, të valëve, për jo vetëm, dhe na këndoni për shumë një
këngë të veçantë nga zona e Krujës sot, një tradicionale të hershme? Pa tjetër, është një këngë e vjetër, motive puro qytetare krutane. Unë e kam edhe në repertorin tim, përveç kam kënduar dhe me grupin e pleqjve të Krujës, është një fat ato vazhdojnë akoma, një pjesë e tyre nuk jetojnë, por zvëndsojnë me të rinj që vinë. Megjithatë, unë pa humbur kohë, po bëj vetëm një dy. Perfekt. O, po të presku të prita, amro me mojsh që e repit gjylpone, o, ma je besën që më ke dhone, se në zemër të komen. O, po të presku të prita, amro me mojsh që e repit gjylpone, o, ma je besën që më ke dhone, mojse në zemër të komen. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tani ju një çift në jetën profesionale, një çift edhe në jetën tuaj personale, si keni arritur ta gjeni gjuhën amerit ndonjëherë, puna me vete edhe në familje dhe gjithë vështirësitë dhe sfidat që keni pasur? Po, diskutohet në çdo moment, diskutojmë dhe rrafi mendimet, si do ta bëjmë këtë, si do ta arrijmë atë, po kemi edhe përplasje, po kemi edhe kundërshtime, se sidomos arti këto i ka një çift theksuara. Po gjithsesi fati jon na ka bashkuar që të jemi të dy, kompozitor, këngëtare dhe këtë e demonstroi më së miri dhe ke brezat e rinj. Tek brezat, cilat janë sfidat më të mëdha sot tek brezat e rinj në veçanti, profesor? Tek brezat e rinj, du të flas pak për ansamblin Albanopoli, që jemi neve. Du të them, po ta shikosh historinë, qyteti i Fushkyës është një qytetet më të vjetra, mbi 3000 vjeçar. Dhe 3 kilometra larg Fushkyës është kalaja Albanopoli ose kalaja Zgërdhesi që thon ata, me një histori zhvillimi prej 3000 vjeçare. Dhe por t'i dhon spunto kësaj kalaje të vjetër, këti historiku të shkëlqyre qytetit Fushkyës, një grup u mlodhëm dhe vendosëm të kryojmë ansamblin me emin Albanopoli. Dhe pandaj ka dhe emin Albanopoli. Por, qyteti Fushkyës duhet jetë shumë krenar për këtë histori të mrekullueshme që mbartë në vetën e saj. Tani, sa e vështirë është për të mbajtë artin, është shumë e vështirë. Kupto, sidomos sot, në këto kushtet e sotme, është tepër e vështirë. Por, do thot dikush që ti ylli po bën festivalin e këngës popullore për fëmijët, ndoshta unë mund të jem një molekul në oqean, po do të bëm nga molekul, do bëm një bulë e madhe, kupto, për t'i lënë vulën dhe për t'i lënë traditën brezit të ri, traditën e mrekullueshme që ka populli shqiptar. Dhe aq më tepër në qytetin e Fushkyës dhe të Krujës. Se po ti mash nga pozicioni gjeografik, Kruja ka një folklor super të shkëlqyer, se ka folklorin e Malësisë, folklorin e qytetit dhe folklorin e Fushës. Dhe kjo valla dyshe krutane, që është simboli i Krujës, ka zanafillin në saj nga rreth viteve 1818. Të kërcyer, nga bacet popullore Ali Hyka dhe gjyshi Ali Hykës e ka kërcyer edhe këtë vallë popullore. Dhe më thonë, është endar në dy pjesë, pjesë e parë ka karakter burëror, dinamik, dhe pjesa e dytë që ka lirizmin brenda ka plastikën. Dhe ne jo pa qëllim zgjodhëm që ta sillnim sot për të çuar pikërisht edhe mesazhe të rëndësishme tek gjithë brezi i të rinjve që ta duan traditën, vlerat, muzikën edhe këngën, vallet edhe të gjithë artin tradicional. Faleminderit shumë që u kisha këtu dhe faleminderit për gjithçka nga Brisel. Faleminderit. Faleminderit shumë në vazhdim. Maria, shumë faleminderit që ishe me mua sot në studio dhe faleminderit që na zbukurove këndin tonë të bisedës. Mirë, përpara sa të ndahemi, do të falenderojmë në veçanti Silvi Flowers, që çdo ditë tani më zbukuron studion ton me kompozimet e saj të veçanta. Ashtu siç edhe mund t'i shikoni në ekranin tuaj në këtë stin të vjeshtës së art, një kombinim perfekt i të kuqes, të verdhës,
përzier gjithashtu me jeshilen edhe kafen, rraf ngjyrash të nxehta të vjeshtës që në Jeto me Orën duket se na kanë sjell një pjesë nga atmosfera dhe nga ngrohtësia e kësaj stine të mrekullueshme. Silvi Flowers, e cila tani më prej 13 vitesh operon në tregun ton me një dyqan fizik që mund ta gjeni tek Shallvarët përballë Tajvanit. Kopshti I Silvi Flowers është shumë ngjyrësh me aroma freskie në veçanti. Ju vënë dieni që mund të gjeni edhe Dried Flowers, kompozime që mbeten dhe kanë jetëgjatësi për të bërë dhurata tek miqtë edhe tek të dashurit apo të afërmit tuaj. Gjithashtu mund ta gjeni në numrin e telefonit që mund ta shikoni poshtë në strishën në ekran 069 28 27 111 dhe në Instagram Silvi Flowers Viz Tiranë. Mirë, duke falendëruar Silvi Flowers dhe kompozimet fantastike që na zbukurojnë studion tonë të Jeto me Orën, ne kemi ardhur në fund të emisionit për ditën e sotme. Si gjithmonë, bashkë do shihemi nesër në orën 18, vetëm në ekranin e radio televizionit Ora. Faleminderit që na ndoqët.